Nuk jemi mbledh këtu për me kajt, jemi mbledh për me kujtu, nuk jemi mbledh për me hesht, jemi mbledh për me fol. Jemi mbledh për mu ngrit, jo për mu ulë. Që 25 vjet faktikisht ne kërkojmë drejtësi, që 25 vjet unë e kujtoj diçka që e shoh veç në ëndra. E kujtoj idealin e babit, e kujtoj nderin e babit, që ma thojnë edhe bashkëluftarët e tij, edhe familja jem, edhe gjithë ata që kanë nejt me babin. Na lutje jem të ba, pra po tham që 25 vjet edhe çdo vit e ma shumë nuk po i dëgjohet ma Ekremit Zani, komandantit Zani, edhe na po dojmë që të paktën me na jap një fije shpresë që të zbulohet rasti dhe të zbulohet e vërteta.